Përshëndetje të ndëruar shikues të televizionit të shtatë që flas drejt për drejt nga studio emisionit Frontal, ku edhe sot si çdo ditë tjetër kemi përgatitur shumë informacione në kuadër të kësaj magazine informative, pjesë të cilës janë edhe lidhjet direkte, mirë po edhe bisedën në studio. Në këto momente qeveria e Kosovës është mbledhur në një takim të thirrur nga kryeministri i Kosovës Albin Kurti, për këtë arsye pas pak takimin e lidhje direkte me kolegën time, gazetaren Erza Eleza, e cila është duke përcjellur këtë mbledhje të qeverisë dhe çfarë është diskutuar në këtë takim të kryeministrit me ministrat e kabinetit të tij. Ndërkohë, në pjesën e dytë të misionit frontal do të flasim me deputetin e Partisë Demokratike të Kosovës, zonjën Ganimet Musliu, me të do të flasim për qëndrimin që ka Partia Demokratike e Kosovës, nëse duhet apo jo të shtyhet afati për targat, të mirë po edhe për përplasjet e fundit që deputetja e PDK-s ka pasur edhe me vendosen, mirë po edhe me qytetarë të shumë të cilët e kanë fyer për mes rrjeteve sociale, ndërkohë zonja Musliu ka vendosur që disa nga ato të bëj publike për të treguar edhe nivelin e njerëzve të cilët e kritikojnë atë. Do të kemi shumë informacione tjera, por para së gjithashtë titujt kryesor. Shëbaba përsëri të thire për shtyre në afatit për targa, Osmani për krau Kurtin, këti i shkojnë ambasadorit e Quintit në zyre. Pasi që lejua hyrja në Beograd, Bislimi Dragon Beja kërkon të mos politizohen vizitat, bëjnë thire për arritje në një marveshje. Eksperimenti për parim ramës shkakton të lovinë, kryqet Dragon Komendolonje i krason Prishtina sit më menjë eksperimental. Në një gjamin e Prishtin, bat ligjerat për kancerin e gjirit, audienca përbët nga burat, grad dhe gjojnë nga largë. Emisionin frontal për sot e nisi me një takim që sapo ka përfunduar në mes të kryeministrit dhe ambasadorëve të Quintit, të cilët i kanë shkuar në zyre për Albin Kurtit, vetëm pa kur pasi ai ta mbaj mbledhjen e qeverisë. Nuk dihet nëse në takimin e fundit diplomatët perëndimor arritën ta bindin kryeministrin Albin Kurti që ta shtyjë afatin për konvertimin e targave të lëshuara ilegalisht nga Serbia. Por një javë më parë, ambasadorët e Quintit i quan Kurtit kërkesë për shtyrjen e afatit për zbatimin e vendimit për targat. Kurse në këto momente, Albin Kurti, kryeministri i qeverisë Kosovës, ka thirrur kabinetin e tij, pra kabinetin ministror, në një takim që është duke mbajtur në këto momente dhe ne për pak çaste ju lëmë më zhvillimet në qeverinë e Kosovës. Si soi do të vazhdojmë me terminalin e aeroportit në Prishtinës dhe në Vërmicë, si dhe me terminalet e tjera për funksionalizimin e të cilave kemi ndarë 6 milion euro. Kemi buxhetuar përfundimin e rrugëve që tashmë janë proces që sa vite, si dhe kemi shtuar edhe buxhet për nisjen e zgjerimit të rrugës Prishtin-Pej edhe ndërtimin e rrugës Prizren-Tetov. Për banimin e përballueshëm, tani që kemi studimin e fizibilitetit të kompletuar, kemi parapar nisjen e punës vitin që vjen, dhe njëkohësisht kemi filluar procedurat për të siguruar financimin e nevojshëm nga institucionet financiare ndërkombëtare. Do të vazhdojmë edhe mbështetjen e ndërmarrjeve publike në rikthimin e tyre në të fitimprurëse, ashtu që ato të bëhen kontribuesi zhvillimit ekonomik, prandaj përsëri kemi ndarë 20 milion euro për investime në këto ndërmarrje. Për rezervat shtetërore kemi ndarë edhe 15 milion euro shtesë për vitin 2023, për të vazhduar mbushjen e tyre pas ndarjes prej 10 milion euro për këtë vit në cilë ndodhemi. Dhe tani me mbështetjen e Bashkimit Evropian që morëm ditën e djeshme, do të kemi edhe 75 milion euro të tjera, që do të shkojnë për mbështetje të qytetarëve për të tejkaluar krizën energjetike. Kjo vjen shtesë mbi projektet e shumta në sektorin e energjisë që do të fillojnë së shpejti, siç është ai me zgjerimin e ngrohjes qendrore, parkun solar në Kek e bateritë me MCC. Në politikën e jashtme, fokusi i investimit buxhetor këtë vit do të jetë në diplomaci publike, diplomaci ekonomike dhe mërgat. Ka edhe shumë projekte nisma tjera që janë në këtë buxhet, por ka edhe shumë sfida. Megjithatë, bashkarisht do të duhej që përmes realizimit të programit qeverisës dhe ekzekutimit të mirëfill të këtij buxheti, ta lehtësojmë jetën e qytetarëve, ta zhvillojmë ekonominë dhe ta rrisim punësinë. Tani e ftoj edhe ministrin Murati
Ministrin e Financave, Punës dhe Transfereve, që të na jep detajet e tjera rreth projekt ligjit mbindarit buxhetore për buxhetin e Republikës së Kosovës për vitin 2023. Ministër Murati, ju ftoj të marrni fjalën. Faleminderit, i nderuar kryeministër, të nderuar zëvendës kryeministra, të nderuar kolegë. Pra, dëgjuam një pjesë të fjalimit të kryeministrit në mbledhjen që është duke vazhduar në këto momente, mbledhje kjo e cila ndodh pas një takimi që kryeministri Albin Kurti ka pasur me ambasadorët e vendet të Quintit, ndërkohë këtë mbledhje është duke përcjellur edhe kolegja ime Erza, e cila ndodhe tek qeveria e Kosovës, ta do të lidhem direkt me të për të kuptuar nëse do të ketë një deklaratë të kryeministrit pas takimit me ministrat. Erza, përshëndetje dhe linja për ju. Përshëndetje Arsem, përshëndetje për gjithë shikuesit e televizionit të shtat. Ne aktualisht ndodhemi jashtë objektit të qeverisë dhe nga këtu ju lajmërojmë që mbledhja e qeverisë ka filluar tashmë. Zotri Kurti, pra kryeministri i Kosovës, është atje duke e kryesuar këtë mbledhje me të gjithë kabinetin qeveritar. Ai sot gjatë ditës ju ka premtuar gazetarëve se pas kësaj mbledhje do të dalë në konferencë për media, ku do të flasë për disa çështje. Një ndër to do të jetë vizita e ambasadorëve të shteteve të Quintit, e cila u zhvillua një orë para se të fillonte mbledhja në qeverinë e Kosovës. Por pas kësaj, po besojmë që zotri Kurti po ashtu do të përgjigjet gazetarëve për sa i përket kërkesës së përfolur nga ambasadat lidhur me zgjatjen e afatit për targat, pra për ndërimin e targave. Edhe pse Kurti ishte ai i cili vetë tha se kjo një gjë e tillë nuk do të ndodhë, por ne do të jemi këtu aktualisht po raportojmë nga jashtë, por ne do të jemi këtu dhe do të futemi brenda që ta përcjellim konferencën e kryeministrit që të marrim vesh se çfarë do të ndodhë dhe pra çfarë është biseduar në këtë takim me ambasadorët e Quintit. Erza, faleminderit shumë për këto informacione që ne sollë. Sigurisht se do të lidhem sërish bashkë gjatë kësaj magazini informative në momentin kur kryeministri i Kosovës do të dalë para gazetarëve në konferencë për shtyp pas mbledhjes së qeverisë. Ndërkohë siç më falni siç e përmendi edhe Erza, mirë po e shton vazhdimisht, ka një kërkesë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës që afati i cili përfundon pra të hënën me 31 tetorë të zgjatet sa i përket mundësisë që serbët të konvertojnë targat e tyre nga ato ilegale në legale, mirë po qeveria e Kosovës ende nuk e ka një qëndrim. Mirë po me qeverinë në linjë me qeverinë e Kosovës është edhe presidentja e Republikës së Kosovës, Vjosa Osmani, e cila sot është deklaruar para gazetar pikërisht për këtë çështje. Mos tensionimi situatës në veri është prioriteti kryesor i amerikanëve. Për këtë arsye, kërkesë qeverisë së Kosovës për shtyrjen e vendimit për targat i erdhi direkt nga sekretari i shtetit Antony Blinken. Me të vërtetë shpresoj se afati do të zgjatet. Shpresoj se do të pranohet kërkesa vendeve të Quintit dhe kërkesa personale e sekretarit të shtetit që kjo çështje të shtyhet në mënyrë që zbatimi i vendimit të jetë më pak kaotik dhe të krijohen kushte për zbatimin e më tejmë të tij. Ky qëndrim juri përsërit të ajntën Albin Kurtit gjatë një bisede telefonike me këshilltarin e Departamentit të Shtetit, Derek Chollet. I zhgënjur me refuzimin e kryeministrit kosovar ndaj kërkesës amerikane u shpre edhe ambasadori SBA-ve në Serbi, Christopher Hill. Por këto qëndrime nuk ndikoj në raportet ndërmjet Kosovës e SBA-s si pas presidentës, e cila kësoj radhe është rështuar krah kryeministrit. I kemi në pas shkëlqyeshme, ashtu si që ka thënë sekretari Blinken, që janë raportet të palëkundura. Dhe ashtu do të mbesë. Tensionet natyrisht që i ka për qëllim Serbia, por ne po punojmë me partnerët tanë që ato t'i parandalojmë. Ndërkaq vetë ai ndaj të cilët po ushtrohet presion nga ndërkombëtarët, zgjodhi të mos flasë nga sheshi i Prishtinës për këtë temë. Por çështjet e tjera si puna e targave e ndërmjetësimit ndërkombëtar në raportet me Serbinë do të flasim pas dite nga qeveria. Nga Bashkimi Evropian deklaruan se po punojnë për gjetjen e një zgjidhjeje për targat. Një zgjidhje për targat si këshilli ka ardhur Albin Kurtit edhe nga deputeti i Lëvizjes vetëvendosi Haki Abazi, i cili çdo të pranë po mban një konferencë për shtyp, sigurisht edhe këtë pranë e ka mbajtur një konferencë për shtyp, ndonse ka akuzuar siç duket partinë e vet për shkak se po e sabotojnë duke organizuar në të njëjtën kohë. Kur ai thret konferencë për shtyp, ata ftojnë në organizime të tjera. Sidoqoftë, Haki Abazi ka thënë se afati do të shtyhet.
Rrjedhimisht propozoj që data për targat të bëhet 31 dhjetori. Në këtë formë, ja pamundsojmë kujdo që ta sabotoj procesin e Berlinit dhe ja pamundsojmë mundësin që të ngrisin tensione në verion e rëndësishëm të Republikës sonë. Do të thotë, si qëndrim është parimore principiel, por si politike diplomaci është teje të rëndësishme që ne ta shtyem datën deri në 31 dhjetor e t'i lëm hapësirë procesit Berlinit të konsolidohet si proces i cili është sabotuar nga sërbët, por jo vetëm nga gjitha akterët e Ballkanit të hapur. E një ditë pas ndalimit të vizitës së zëvendës kryeministrit të Kosovës Besnik Bislimin në Beograd nga autoritetet serbe, erdhi një reagim nga Bashkimi Evropian. Nga zyra EBS u bë thirrje për Prishtinën e Beogradin që të arrihet një marrëveshje në kuadër të dialogut dhe të përdoren zyrat ndërlidhëse për aranxhimin e vizitave zyrtare. Vizitat zyrtare luajnë një rol të rëndësishëm në promovimin e normalizimit të raporteve dhe mirëkuptimit midis shteteve, dhe këto vizita nuk duhet të politizohen, ka thënë zëdhënësi i BE-s Petar Stano. Zëvendës kryeministri i Kosovës Besnik Bislimi u nis dje drejt Beogradit për të marrë pjesë në trojizën e diskutimit për çështjen e dialogut Kosovë-Serbi. Edhe pse është pamundësuar që të marrë pjesë në këtë trojezë, Besnik Bislimi ka thënë se përmes Zoomit do të jetë pjesë e kësaj trojeze, ndonse është pamundësuar që të jetë fizikisht në Beograd. Ndërkohë, një qytetar nga Leposaviçi, Mitrovica, Severiut ka raportuar se gjatë mbrëmjes të sajtës i është përfshirë vetura e tij nga zjarri. Ende nuk dihet se në çfarë rrethonash ka ndodhur ky incident. Nuk është raportuar për dëme të tjera, përpos dëmeve materiale. Rasti është duke hetuar në procedurë të rregullt hetimore. Ndërkohë këtu në Prishtinë, Lidhja Demokratike e Kosovës ka mbajtur një konferencë për shtyp, sigurisht e kanë kritikuar qeverinë Albin Kurtin dhe qasjen që po tregojnë në raport me dialog. Qytet në vazhdimsi, ashtu siç e potencuar, kemi edhe një vendim që duket do të krijojë edhe një situatë të re ose një momentum të ri edhe në procesin e dialogut, por edhe në procesin e brendshëm integrues të komuniteteve pakicë që jetojnë në Republikën e Kosovës. Ne e thrasim për përgjithësi, nuk është koha e lojrave, nuk është koha e mbulesës së dështimeve edhe në procesin e dialogut, është koha e vendimarrjes, e syqelsisë, e bashkëpunimit me partnerët ndërkombëtarë, por edhe me subjektet tjera opozitare, edhe pse këtë qeveri duken të vogla nga e arroganca e numrave, po janë të rëndësishme për proceset integruese që kalon Republika e Kosovës. Ne nuk jemi në qeveri. Ne nuk vëllëheqim me qeverinë e Republikës së Kosovës. Është përgjithësi e qeverisë së Republikës së Kosovës që të zbatojë rendin dhe ligjin në gjithë territorin e saj, ashtu siç e përcakton kushtetuta dhe legislacionin në fuqi. Flasim tash për një eksperiment që ka bërë kryetari i komunës së Prishtinës Përparim Rama, eksperiment ky i cili siç duket e ka kthyer sot Përparim Ramën njeriu më të urryer në Kosovë, pakten kështu ka thënë ai vet, për shkak se nga eksperimenti që ka bërë komuna e Prishtinës është shkaktuar një tullovi jashtëzakonisht e madhe në kryeqytet. Kushdo që ka qëndruar deri vonë të enjtën, këtë të premtë është zhuar herët nga zhurma në Prishtinë. Shka kishin burit e veturave që nuk ndalen gjithë mëngjesin. Testimi i radhës i qarkores një kahore që ka për qëllim largimin e kolonave i dyfishoj ato. Kjo nervozoj fort qytetarët, si pas të cilve kryetari Përparim Rama nuk ka ide se çfarë po bën. Isha me thonë lugu bajnë gjithkot, po zdi javës kjo. Por kolonat nuk ishin i vetmi problem, veturat ndaleshin edhe në zebra, duke u avështirësuar kalimin qytetarve. Më së leti kishin nga asistit e trotinetve. Kjo nuk ju shpëtoi pa e vrejtur tregtarve, të cilët me njerë filluan t'i lëshojnë me qira. Veturat orientoheshin kryesisht nga policët e trafikut, nga se semaforët kishin ngelur në të gjelbërtën, e aty ku punonin në rallë respektoheshin.
se rregullat e komunikacionit nuk respektoheshin për shkak të kolonës, vërej gjithka. Qytetarët kërkojnë që testimi të ndalet me njëherë. Jumëre mund të dërprej me njëherë sët, edhe qysh o kone dhe me këshur me but, re unozën e jashtëme, që aja zhjelë. Ata kishin probleme edhe me vendin ku duhej pritur transportin publik, pasi që drejtimi kishte ndryshuar. Autobuset ishin të stërmbushur. Qytetarët thoshin se nuk ishin të informuar mjaftushëm për këtë testim. Që dy herë kam paralajmëru, e kësi o vendë promi shanë shpik, e për cila lojmet e kretë nuk kanë lajmëru, u duf me lajmëru, me paralajmëru. Kjo vërej edhe kur detyroheshin të ktheheshin nga zyrtarët policorë, ose rrugën e bënin në këmbë. Kolon pati gjatë tër ditës vetëm në lagjën Dardania. Prapa teatrit rruga u shlirua nga ora 11. Radhë nuk pati as të komune e vjetër e Prishtinës. As në lagjën të qafa, policët nuk ishin shumë punë. Njësoj ishte edhe te monumenti New Born. I pari kryeqytetit është i bindur për diçka. Sot, ndoshta jam njeriu më i urryer në Prishtinë. E ata që punojnë për Romën thonë se qytetarët duhet të kenë pak më shumë durim. Kemi zgjedhë ditë më të ngarkuar, ne dimë që është e premte e ngarkuar dhe dimë që të gjithë shkojmë në vetura, apo në punë, apo në vende tjera. Ne kemi zgjedhë ditë në premte dhe të dilën që të testoj që të 3 ditë testimit. Testimi do të vazhdoj edhe të shtunën dhe të dielën. Testimi që ka bërë sot Komuna e Prishtinës i shëndrimit të unazës qendrore të Prishtinës në qarkurë një kashe për automjete kanë nxitur reagimet të shumta për shkak të kaosit në kryeqytet. Për këtë ka reaguar edhe Këshilli për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njerëzit, ata e quajtën këtë si eksperiment të çmendur. Sipas këtij këshilli, Komuna e Prishtinës duhet sa më parë të ndërpres këto praktika të mbrapshta sipas hyrje, sepse edhe ashtu mjaftueshëm është duke u shkelur dhe duke u shkelur të drejtat e njerëzit përkatësisht lirisë së lëvizjes. Të bësh eksperiment në ditën më të ngarkuar të javës, pra ditën e premte, nuk mund të interpretohet ndryshe përveç se një veprim ja çdo logjike apo kontribut për shkaktim të qëllimshëm të kaosit në trafik, thuhet në njoftimin e KMDL-njes. Përparim Ramës, një reagim i erdhi edhe nga opozita në kryeqytet. Shefi i asamblesëve të lëvizjes vetëvendose Gizim Sveçla, testimin e ka quajtur tallje me qytetarë. Vazhdon tallja me qytetarë, kjo është qeverisja LDK-PDK në Prishtinë. Ky është vizioni për Parim Ramës për Prishtinën, ka shkruar mes të tjerash ai. Reagimet të shumta kanë ardhur edhe nga qytetarët, të cilët në forma të ndryshme kanë shprehur mbledhjen e tyre për këtë situatë të krijuar. Ndërkohë flasim tash për një aktivitet që ka pasur drejtori për shëndetësi në komunën e Prishtinës, i cili sot ka marrë pjesë në ceremoninë në një xhami këtu në kryeqytet dhe krejt ky angazhim është bërë për smundjen e kancerit të gjirit, mirë po prezent aty kanë qenë vetëm burrat që kanë dëgjuar ligjëratën e tij, ndërsa gratë kanë qenë larg fjalimit të tij. Është kanceri me të cilin më së shumti përballen gratë. Për këtë sëmundje, pritë që të filloj mbajtja e një ligjërate brenda xhamis Betri Kamberi në kryeqytet. Drejtori shëndetësis, Izet Sadiku, do t'ju drejtohet 10 burrave prezent për kancerin me të cilin kryesisht preken gratë. Sadiku po tregon se çka do të ofroj Komuna e Prishtinës. Çdo femër e cila ka me pos, i shkon menja me bo mamografin, mos me mnu ma i kom trierë asi kom trierë. E këtë fjalim, gratë po e dëgjonin, por nga distanca.
Mirë po, pse zgjodhi Sadiku të flasë para burrave për këtë? Njëra për dyrë ka qenë xhaminja, ju e dini që familja është një qeliza kryesore shoqënis, ne në familje duhet me diskutu këto probleme dhe në qovë se nesër ka më pëllafa që dikush me një smundje t'il, ju e dini përveç personit që ka smundjen, do t'jetë barë shpesh edhe për familjen dhe për këtë prandaj do duj me diskutu sa ma shumë me përshirë ne. Edhe si pas imamit të kësaj xhamije, Labinot Maliqit, është rëndësishme që këto tema të diskutohen pavarësisht gjinisë. Natyrisht, ky kancer i gjirit, pra i përfshin të dy gjinit, për më shumë gjinin femrore, e ne si meshkuj duhet jemi shumë të kujdesshëm, sepse në gjinin femrore e kemi nënën, e kemi motrat, e kemi bashkëshortet, e kemi vajzat, për cilat e kemi obligim që duhet na shqetësoj seriozisht gjendja e tyre shëndetësore. Ndërsa, qytetarët mirë pritën mbajtjen e kësaj ligjërate. Shumë është e duhur. Që nështë ta mësë të flasëm kësë, se këmë në dhe maherë, më konsultu kjo me si, po na jemi ata që kuptojmë, edhe jemi për me ndihmu ati që dënë edhe me ndihjuë. Së pavarëse është është gjenijës, nuk ka rëndësi problemi familjarë, do të më diskutu në familje. Po, nuk është diçka që nuk ndodhë dhe të burrat, është e njejta, veç pëse është ma shumë e përhapën të femnat, masi është i njejti sen edhe të burrat, zbesej që nuk ka problem. Në nëntorin e vitit 2022, pritet që Komuna e Prishtinës të vendosë 3 pajisje të reja të mamografis në përqendra të mjekësis familjare. Vazhdojmë emisionin frontal me informacionet të tjera për vrasjen e dy fishtë në fshatin Shaptej të Dyqanit u dënuan me 23 vjet burgim Durim Esali Lushaj. Babë e biru shpallën fajtor nga gjukata themelore në pej me akgjukim dënuas për vrasjen që ndodhe me 25 gusht të vitit 2016. Durim Lushaj akuzot se me 25 gusht të vitit 2016 në fshatin Shaptej të Dyqanit pasi mosmarveshje para prake e ka privuar nga jeta tani të ndjerin rërë, kurse pas kësaj ngarkut se bashkë me babanit ti, Sali Lushaj, kanë vrarë tani të ndjerin bërë. Ishte gjykatësja Violeta Husaj Rugova, ajo e cila shpalli të fajshëm dy të akuzuarit të cilët u dënuan me veprën penale vrasje e rëndë. Flasim tash për Komisionin Hetimor Parlamentar në lidhje me krizën me energji elektrike, e cila komision ky i cili ka dështuar për shkak se kanë munguar personat që do duhet të ishin aty për të asiguruar korumin. Për këtë arsye, Partia Demokratike e Kosovës ka kritikuar vetëvendosen për bllokimin e punës së këtij komisioni. Deputetët e opozitës u paraqitën së bashku në komision, pas tyre erdhe dhe i ftuari për intervistim. Të gjithë këta po e kalonin kohën duke bërë laf në pritjet e deputetëve të pushtetit, por sinjal pozitiv se dikush do të paraqitet nuk pati, andaj kryetari i Komisionit Hetimor Parlamentar s'kishte zgjidhje tjetër. Ne kemi pamundur që sot të zhvillojmë këtë lidhje të komisionit, unë vetëm nga zoti Besim Mustafa ka marrë informat ose them arsyetim që nuk do të jetë për shkak që është jashtë vendit, për tjerë nuk kam asnjë informat, kështu që ju kërkoj ndjesë për ambetet që ta shtym në javën e ardhshme. Këta lëshuan sallën ndërsa deputeti PDK-s Abelard Tahiri qëndroi për të folur para mediave. Sot prova dështoi mbledhja e këtij komisioni hetimor si rezultat i mospjesëmarrjes së deputetëve nga majoranca, nga lëvizjeve të vendosjes. Unë mendoj që askush nuk duhet të jetë kundër zbardhjes së vërtetës dhe hedhjes dritë mbi gjitha zhvillimet që ka ndodhur gjatë asaj periudhe, pra të importit të energjisë elektrike. Në renditës gjatë kësaj mbledhje ishte përpilimi agjendës për të ftuarit e radhës e që në mesin e tyre bënte pjesë edhe ambasadori Martin Berishaj. Besoj që në mbledhjen e radhës do t'i kemi prezent deputet edhe nga levizave dhe ndosja në mënyrë që të marrim vendim kur do t'aftojmë ambasadorin Martin Berisha që t'i pjesë e këti kemë komisioni. Po, sëtë plite që përpiloj agenda për ftesat e radhës, për tëftuarit e radhës, pra që në mesin e tyre është edhe ambasadori Martin Berisha. Përveç ftesave, në rendit e Komisioni Hetimor Parlamentar në lidhe me menaxhimin e krizës energjetike nga qeveria Kosovës, ishte edhe intervistimi Suleman Hajdinit, ish drejtar menaxhues Kosova Thëngjell. I kthejmë edhe njëherë mbledhjes së qeverisë, e cila është duke vazhduar edhe në këto momente. Kryeministri i Kosovës është duke kryesuar këtë mbledhje, pas kësaj do të dalë në një konferencë për shtyp. Ky është edhe miratimi që po i bëjnë propozimit të ardhur nga Kryeministri i Kosovës, ju lëm për pak çaste nga mbledhja e qeverisë. Miratohet, miropafshim në mbledhjen e 104 të qeverisë.
Pra, kjo është fundi i mbledhjes së qeverisë së Kosovës. Sigurisht se pas pak do të presim që të lidhim direkt po ashtu me mbledhjen e qeverisë së Kosovës, realisht me qeverinë e Kosovës. Atje ky kryeministri Albin Kurti do të mbajë një konferencë para gazetarëve, ka premtuar një konferencë për shkak se ai do të jap përgjigje edhe çështjes më të diskutuar të momentit që ka të bëjë me targat e automjeteve që vozisin serbët, targat që janë ilegale dhe që janë përdorur që nga pas lufta këtu në Kosovë, mirë po tash tutje, ka një qëndrim të qeverisë së Kosovës dhe një vendim që këto targa të mos përdoren më, për këtë arsye ka qenë një afat me herët, është shtyr për dy muaj ky afat, mirë po më pas serbët po kërkojnë që të shtyhet ky afat, ka edhe një kërkesë të vazhdueshme edhe nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, por edhe nga Bashkimi Evropian, që ky afat të shtyhet pra edhe për 10 muaj të tjera. Mirë po, tash qeveria e Kosovës, po presim që dalë në konferencë për shtyp, Albin Kurti do të tregoj se cilë është qëndrimi saj, ndërku Gazeta Express po shkruan edhe për vizitën e Van der Leyen, që dje një ditë më herët ka qenë në Kosovë, ka vizituar më pas edhe Tiranën, ndërkut ka thënë se Bashkimi Evropian dhe partnerët po punojnë intenzivisht për të gjetur zgjidhjen për targa. Pra kjo është një tekst e cili mund të lexoni edhe në Gazetën Ekspres, ndërkohë që po e lexoj edhe në një pjesë të saj për të treguar se presidenti i Komisionit Evropian Ursula von der Leyen ka folur prej nishit pra të Serbisë për një zgjidhje për targat. Atje është pritur nga presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić dhe rreth çështjes së targa kanë diskutuar bashkë me të. Ai ka thënë se Bashkimi Evropian dhe partnerët po punojnë intensivisht për të gjetur një zgjidhje. Ka vullnet të mirë nga të dyja palët do të intensifikojnë dialogun. Bisedimet janë të vështira, shpresoj se sa më shpejt të kemi një zgjidhje konkrete, por duhet konstruktivitet nga të dyja palët, ka thënë ajo. Ndryshe Vučić gjatë takimit me të ka thënë se Serbia nuk ka faj as 0.1% për problemet në dialog. Qeveria e Kosovës pritet të dalë sot pra me qëndrim ndaj kërkesës së Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe vendet të Kuintit për shtyrjen apo jo të afatit për targat. Pra, kanë betur dhe pak qaste kur Kryeministri Republikës e Kosovës, Albin Kurti, do të dalë në konferencë për shtyp për të sqaruar pra çështjen e targave, nëse qeveria e Kosovës do të heqë dorë nga qëndrimi i saj, edhe pse pak a shumë ka lënë të kuptohet edhe në deklaratën e partë që e ka dhënë në kohën kur po flitë nëse do të shtyhet apo jo. Albin Kurti ka thënë si një gjë tillë nuk do të ndodhë, mirë po ka thënë një fjalë tjetër që pak a shumë letë nuk kuptohet se kjo edhe mund të ndodhë kur ka thënë që ne nuk do të hidhrojmë partnerët në këtë rast Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Bashkimin Evropian, të cilët kanë pasur kërkesat e vazhdueshme që pra çështja e targave afatit të shtyhet, afati që do duhet të përfundonte të hënën me 31 tetor, të shtyhet edhe për 10 muaj. Është pak e habitshme se pse kërkohet kaq gjatë pra për çështjen e targave, një problem teknik që mund të zgjidhet shumë lehtë, kanë pasur afat tash 3 muaj serbët që ti konvertojnë targat e tyre. Mirë po, vetëm 20 prej tyre deri tash e kanë bërë. Madje disa nga ata pra që e kanë bërë një gjë të tillë janë përballur me presione të mëdha, madje ju janë ndjekur edhe veturët për çka ka raportuar edhe televizioni të shtatë për këto incidente që kanë ndodhur kryesisht në veriun e Mitrovicës. Ndërkohë pikrisht për Kurtin dhe mbledhjen e qeverisë që mbahet pak më herët është se buxheti për vitin 2023 do të jetë 3.2 miliardë euro, pra propozim ky që është miratuar sot në qeverinë e Kosovës në mbledhjen që sapo ka përfunduar, pra siç mund ta lexoni edhe në Gazetën Ekspres, në mbledhjen e sotme të qeverisë është miratuar projektligji për ndarjen buxhetore për vitin 2023. Kryeministri Kurti ka thënë se buxheti i vitit të ardhshëm parashihet të jetë mbi 3.2 miliardë euro. Buxheti për vitin 2023 do të jetë 3 miliardë e 212 milion euro, kurse të hyrat buxhetore do të arrijnë vlerën prej 2 miliardë e 884 milion euro, ka thënë Kryeministri Kurti në mbledhjen e qeverisë e cila sapo ka përfunduar. Kurti po ashtu ka shpjeguar fokusin e qeverisë së Kosovës për ndarjen buxhetore. Ndërsa ministri i Financave Hekuran Murati ka thënë se deri në fund të vitit parashihet rritje ekonomike nga 3.8 deri në 4.1%.
Ekonomia e Kosovës ka treguar rezistencë mjaftueshme sa i përket mungesës së përballjes me krizat, por deri në fund të vitit parashikojmë të kemi 3.8 deri në 4.1% rritje ekonomike, ka thënë Murati gjatë prezantimit të projekt buxhetit për vitin 2023. Pra, këto e në lajmet të cilat po vinë në kohë reale, këto në emisionin frontal në pritje edhe të musafirës, e cila për shkak të kolonës e gjatë që është shkaktuar, për shkak të ti testi që është duke bërë Komuna Prishtinës, sot të gjithë janë vanuar në punë, madje edhe musafirja ime, Ganevite Musliu, me njëftoj se ka disa të lashe pikrish për shkak të kolonës dhe trafikut të dendur, mirë po ne jemi në pritje të saj, sikur që jemi në pritje edhe të mbledhjes realisht konferencës të cilën e ka thirrur dhe e ka paralajmëruar kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Ndërkohë ne vazhdojmë në kuadër të kësaj magazini informative të sjellim edhe informacione të tjera që nuk kanë të bëjnë vetëm me qeverinë e Kosovës, mirëpo edhe me zhvillime të tjera edhe larg qeverisë së Kosovës. Flasim për disa incidente të cilat kanë ndodhur në Prizren. Fjala është pra për një thirrje me thikë që ka ndodhur në qytetin e Prizrenit. Mbrëm rreth orës 21, policia është njoftuar se në një lokacion në fshatin Malsi e Re e Prizrenit ka pasur një përleshje në mes të disa trenjeve. Patrullat policore në detyrë janë përgjigjur rastit dhe në lokacionin e supozuar janë hasur disa persona të dyshuar. Në mesin e trenjeve të përfshirë në konflikt, tre nga ata kishin marrë lëndime trupore të shkaktuara nga një mjet impret. Ata janë detyruar që të shkojnë në emergjencë në Prizren, pasi i është dhënë ndihmë e parë, dy nga ata të lënduarit janë ndalur për të trajtim të mjaftueshëm në spital, ndërsa njëri nga ata është liruar, thuhet në njoftimin që ka dhënë policia e Kosovës. Ndërkohë vazhdojmë emisionin frontal të ndëruar shikues, duke mbajtur të informuar për gjitha zhvillimet që po ndodhen edhe tash në kohë reale këtu në qeverinë e Kosovës, siç tash më herët jemi edhe në pritje të konstatimit ose të qëndrimit që do ketë qeveria e Kosovës në raport me vendimin për targat. Ndërkohë lajmi fundit është se qeveria e Kosovës në mbledhjen e mbajtur këtë premt ka marrë vendim të ri lidhur me konvertimin e targave ilegale të lëshuara nga Serbia në ato legale RKS. Kryeministri Albin Kurti tha se ky vendim bën sekuestrimin dhe shkallëzim të sanksioneve, konkretisht për 3 javë ata të cilët nuk e zbatojnë vendimin për konvertimin e targave do të qortohen. Duke filluar nga data 1 nëntor deri më 29 nëntor, masa do të jetë ajo e qortimit e pastaj nga 29 nëntori për 2 javë deri më 21 janar do të jetë masa e gjobitjes. Dhe pastaj nga 21 janari do të kemë targa provuese për 2 muaj të tjerë e pastaj me 21 prill nuk mund të lejojmë targa të tjera në Republikën e Kosovës, ka thënë Albin Kurti në mbledhjen e qeverisë. Pra, lajmi i fundit nga qeveria e Kosovës është se është tërhequr Albin Kurti, ndosë ka pasur një qëndrim se diçka e tillë nuk do të ndodhë dhe siç ka thënë ai në paraqitje të mëhershme me 31 tetor do të përfundojë afati kur serbët mund televizion me targa ilegale, mirë po tash siç patët mundësi edhe ta kuptoni, Albin Kurti është tërhequr nga vendimi i tij, u ka dhënë edhe një mundësi të re serbëve të Kosovës brenda 3 javësh, pra që të fillojnë këtë proces, më pas do të qortohen, më pas do të fillojë edhe dënimi për gjithë ata të cilët nuk i konvertojnë targat e tyre nga ato ilegale në RKS. Kurse prilli, siç ka thënë Albin Kurti në mbledhjen e qeverisë, do të jetë afati i fundit ku asnjë targë ilegale
në Kosovë nuk do të jetë, pra nuk do të përdoret. Mirë po, tash besoj që konferenca e kryeministrit është gati për të filluar dhe besoj që nga pamjet që mund të na vinë nga atje ne do ta kuptojmë nëse kjo konferencë është gati për të nisur apo e njëjta mund të fillojë. Pra Albin Kurti është në qeveri. Etyrat buxhetore do të arrijnë vlerën prej 2 miliard 884 milionë euro. Përmes këtij buxheti, bazuar në prioritet të programit tonë qeverisës, për qëllim kemi lehtësimin e jetës qytetarëve, zhvillimin e ekonomisë dhe rritjen e punësimit. Që të mbrohen të drejtat e punëtorit, që të sigurohet cilësia e shërbimeve shëndetësore, që të sigurohet mbrojtja e konsumatorit, si dhe të sigurohet mbledhja e tatimeve që mundëson ofrimin e shërbimeve më të mira publike, kemi shtuar 240 pozita të reja për inspektoriatet. Për sektorin e shëndetësisë, në nivelin qendrore lokal, kemi ndarë 296 milion euro. 60 milion euro janë për borna esenciale. Kemi rritur buxhetin për infrastrukturën shëndetësore dhe kemi rritur numrin e stafit mjekësor me 400 pozita shtesë, 300 në nivel lokal dhe 100 në nivelin qendror. Për zhvillimin e hershëm të fëmijëve, kemi vazhduar linjën buxhetore për ndërtimin e qerdheve për 11 qerdhe të reja. Po ashtu kemi rritur kapacitetet njerëzore me 243 pozita të reja. Kemi përmbushur premtimin për 500 asistent për fëmijë me aftësitë kufizuara. Mbështetja për bujqit tonë vitin 2023 për herë të parë do të ambrij vlerën prej 87 milion euro, bashkë me mbështetjen nga fundet e jashtme, presim të atë kaloj shifrën prej 100 milion euro. Mbështetje për sektorin e sigurisë dhe të mbrojtjes në kontekstin aktual bëhet edhe më rëndësishme, andaj e kemi rritur buxhetin për blerjet e armatimit modern për ushtrinë tonë dhe kemi shtuar 300 pozita të reja në policinë e Kosovës. Kemi ndarë 15 milion euro shtesë për vitin 2023 për rezerva shtetërore, para një viti për vitin 2022 ishte 10 milion, tash për vitin e ardhshëm është 15 milion. Kthimi i terminaleve doganore shtetërore, hapja e terminaleve dhe funksionalizimi i tyre do të vazhdojnë, për këtë i kemi ndarë 6 milion euro. Për mbështetjen e ndërmarrjeve publike kemi ndarë 40 milion euro për investime, që ato të bëhen fitimprurëse. Për shtesat për lehona e për fëmijë kemi ndarë në buxhet në vlerë për 60 milion euro. Në vitin 2023 po e përmbushim premtimin tonë duke i përfshirë në skemë të gjithë fëmijët nën moshën 16 vjeçare. Sepse ju e dini që e përfshinim edhe nga një vit më shumë për çdo muaj të këtij viti, edhe në vitin 2023 të gjithë fëmijët nën moshën 16 vjeçare do të jenë të përfshirë në skemë. Do të vazhdojmë mbështetjen për qytetarët për të tejkaluar krizën energjetike, krahas projekteve të shumta në sektorin energjisë që do të fillojnë së shpejti me mbështetjen e Bashkimit Evropian që morëm ditën e djeshme me rastin e vizitës së presidentes së Komisionit Evropian zonjës Ursula von der Leyen, do të kemi edhe 75 milion euro të tjera. Për më shumë detaje rreth projektligjit mbi ndarjet buxhetore për buxhetin e Republikës së Kosovës për vitin 2023, e ftoj që para jush ta merr fjalën ministri i Financave, Punës dhe Transfereve, zotëria Kuran Murati. Faleminderit. Të ndëruara media, të ndëruar qytetarë, sa i përket vitit të ardhshëm, pra na presin ca pasiguri, marë parasysh krizën energjetike që ende nuk është larguar në tërsi, përkundër motit mirë ditëve të fundit dhe rënjes së çmimeve të energjisë elektrike në bursat ndërkombëtare, si dhe njëkohësisht edhe vazhdimit të luftës pra në Ukrainë, me gjitha të marë parasysh pra që ndryshmërinë e bizneseve tona dhe të ndërmarrësve tonë, për edhe qytetarëve tonë përgjithësi, konsiderojmë që këtë vit pra do ta përmbyllim me rritje pozitive ekonomike që do cilët 3.8 deri 4.1%, ndërsa vitin e ardhshëm kemi projektuar një rritje ekonomike në terma real prej 5.5%. Kjo na mundson që krahas edhe luftës ndaj informalitetit, pra të kemi rritje substanciale përsa i përket hyrave buxhetore, dhe hyrat totale që presim për vitin ardhshëm do të arrijnë vlerën e 2 miliard 884 milion euro, gjë që paraqet rritje prej 18.7% në raport me vitin aktual, projeksionin e vitit aktual, ose në vlerë nominale është një rritje prej 453 milion euro.
Ky projekcion po ashtu pra përfshin edhe 75 milion euro që u përmendën nga kryeministri, të cilat ishin zotim i Bashkimit Evropian ditën e djeshme, si mbështetje buxhetore për tejkalimin e krizës energjetike. Sa u përket shpenzimeve buxhetore, gjatë vitit 2023 pritet të arrijnë vlerën e 3 miliard e 212 milion euro, duke shënuar rritje relative prej 8.7%, kurse në vlerë nominale pra rritja është në vlerë prej 220 milion euro krahasuar me vitin aktual. Vlen teksohet që me kalimin e afatit për tejkalimin e rregullës fiskale, që parashet një kufizim pra prej 2% të GDP-s sa i përket deficitit, kemi pasur një lejim nga kuvendi për ta tejkaluar këtë kufi për gjatë 3 viteve të kaluara, përfshirë edhe vitin aktual, pra vitin 2020, 2021 dhe 2022, për shkak të pandemisë, por që nga viti ardhshëm e tutje, pra do të rikthehemi në këtë kufi, pra 2% deficit maksimumi, 2% e GDP-s, që nënkupton që edhe mundësit e financimit të shpenzimeve nga huamarrja apo nga deficiti janë më të kufizuara, por kjo nuk na paraqet ndonjë problem, marë parasysh edhe trendin e rritjes së hyrave që kemi pasur pra vitin e kaluar, këtë vit dhe që projektojmë ta kemi edhe vitin e ardhshëm. Në përgjithësi, kjo na ka mundësuar që të kemi një konsolidim të pozicionit fiskal për vendin shumë më shpejt se që është pritur, e madje shumë më shpejt se shumë tjera shtete në Evropë, dhe si rezultati kësaj pra nuk do të kemi problem dhe kemi arritur ta stabilizojmë edhe borxhin publik. Për vitin ardhshëm, borxhi publik parashihet të arrijë deri në fund vitit 22.5% e brutoprodhimit vendor, që nëse e krahasojmë me projeksionet fillestare që kishin qenë kur e kemi marrë qeverisën, pra me buxhetimin fillestar, për vitin 2023 ishte projektuar që borxhi publik të arrinte në nivelin 35% të brutoprodhimit vendor. Pra projeksionet kur e kemi marrë qeverisën kanë qenë 35% për vitin 2023, ne do ta presim ta përmbyllim vitin 2023 me 22.5%. Në terma nominal, kjo nënkupton spaku 600 milion euro më pak borx që është borx për qytetarët. Do të thonë spaku 600 milion euro i kemi kursuar në huamarrje për sa i përket borxhit shtetëror. Konsiderojmë që si buxhet adreson shumicën e sfidave, normalisht që çdo herë ka kufizime dhe nuk mund të adreson të gjitha sfidat, por konsideroj që kemi arritur të adresojmë shumicën e tyre dhe presim që gjatë viteve në vijim, pra deri në përfundim të mandatit, të realizojmë të gjitha premtimet që kemi pasur në kuadër të programit elektoral dhe që kemi në kuadër të programit qeverisës. Ju falenderit. Falenderit. Më falni, vetëm t'ju njoftoj që pas kësaj konference për medje, do të ketë edhe një konferencë tjetër për medje, ku në vend të ministrit Murati, do të jetë ministri Sfeçla për çështjen e vendimit që morëm për targat, prandaj nuk e di çfarë planesh keni për sonte, mund vënoheni, sepse janë dy konferenca për medje, nëse keni lënë takim, është mirë ti paralajmëroni që do shta zgjateni sonte më shumë në këto konferenca. Pa dyshim edhe unë do të jem bashkë me ministrin Sfeçla këtu. Nuk e di nëse e thatë, nuk e dëgjova sa do të jetë buxheti për ushtrinë e Kosovës. Po, buxheti për ushtrinë e Republikës, ose për FSK-në realisht, për Ministrinë e Mbrojtjes si tërsi, do të jetë vetëm një sekundë, do tjetë 123 milion euro. Pra paraqet një rritje prej 20% krahasuar me bugjetin e vitit aktual. Ju e dini ka qenë vitin që shkoj për si vjetë 102 milion, ta është 20% më shumë. A vitin e kaluar ka qenë 52% më shumë se sa në vitin para prak 2021. Pyetje tjetër për buxhetin? Faleminderit, ministër.
të ndëruar gazetarë, të dashur qytetarë, mirë mbrëmë edhe njëherë. Kjo është konferenca tjetër për çështjen e vendimit që porsa morëm sërish në mbledhjen e 103 të Qeverisë së Republikës së Kosovës, lidhur me targat ilegale të cilët janë në Kosovë, dhe me çrast pas diskutimeve të brendshme në qeveri dhe njëkohësisht pas konsultimeve të vazhdueshme me institucionet e shtetit të Kosovës që janë të sektorit të sigurisë, kemi ardhur në përfundim që është më së miri të bëjmë propozimin i cili porsa u miratua në mbledhjen tonë të qeverisë, me çrast ne nuk ndryshojmë vendimin tonë, pra zbatimi fillon nga data 1 nëntor e vitit 2022, mirë po do të kemi sekuencim dhe kallëzim të sankcioneve për mosbatueshmëri të ligjit e të vendimit qeveritar. Konkretisht, në tri javët e para të muajit që vjen, nga data 1 nëntor deri me data 21 nëntor, të gjithë ata që kanë targa ilegale do t'ju shqiptohet qërtimi. Më pastaj nga data 21 nëntor për 2 muaj nuk do të ketë vetëm qërtim, por do të ketë gjob, si shë parashë ligji. Pra nga 21 nëntori si vjet deri me 21 nëntor të vitit 2023, 21 janar të vitit 2023, pra për 2 muaj, nga 21 nëntori deri me 21 janari vitit 2023, dhe më pastaj prej 21 janari deri me vitit të arshëm, deri me 21 prill, për 3 muaj i bjen, është e mundshme vetëm me targa provuese, por jo më me targat këmë. Ajo që është më rëndësishmja tash, është se në 3 javët që fillojnë të martën e javës e arshme, do të ketë qërtime për ato targat ilegale në teritorin e Republikës së Kosovës, prandaj që të mos ketë qërtime, të mos ketë as gjoba, ne i ftojmë të gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës, të cilët kanë aso targash, që edhe të mos marrin qërtime e gjoba, por në anën tjetër edhe të vazhdojnë të përfitojnë nga ajo mundësia që ngelet, edhe më tej sa i përket lehtësimeve tatimore, përkasisht akcizës, taksës doganore dhe TVSH-s. Dhe kjo do të vazhdoj deri me datën 31 mars të vitit arshëm. Pra, kemi dëgjuar qëndrimin e qeverisë e Kosovës sa i përket të targave, se gjitha dhe kriminalisë e Kosovës, a fati për targat dhe të zgjatët, jo, asa ka kërkuar, pra, 10 muaj si që është kërkuar, mirë po deri në prill, por Albin Kurti ka treguar edhe disa masa, duke filluar nga qërtimet fillimisht dhe me pas edhe me gjobat edhe me konfiskimet. Ndërkohë kthehemi në studion e misionit të frontal për ta nisur bisedën me deputetin e Partisë Demokratike të Kosovës, Ganemite Musliu, Ganemir Sjeda. Mirë se u gjejmë dhe njerët ju kërkojnë ndjes për vonesën, por për shkak të përgjithsisë që ndjej nga i teleshikuzve, deshta dhe pse koha është shumë e limituar, ti e prezent qoftë edhe për 10 minuta, sepse e di që e kemi lajmëruar më herët emisionin, për shkak të kolonat që janë në kryeqytet që sot është fol gjatë gjenditës, për ato kolona dhe unë e vonova. Kërkoj ndjes. Por, së dhe thashtë që janë falur të gjithë që janë vonuar, edhe ata punëtorë që janë vonuar, besoj që janë falur nga shefi, kështu që je falni edhe ti për këtë vones. Faleminderit shumë, uroj dhe shpresoj që ato autoambulancat të cilat i pash në komunikacion të bllokuara, t'ja kena rritë me dalë me sukses. Por, Lëvizja Vëdundusje, thasë se kjo është qeverisja e LDK-s dhe PDK-s në komunën e Prishtinës. Kjo blokot? Të thamë të drejtën, ne me rak e kemi që gishtin t'ja drejtojmë dikuj tjetër. Kjo është një testim që përbohet. Unë besoj që qytetarë duhet athojnë fjallën e tyre, po dhe ekspertë e komunikacionit duhet athojnë fjallën e tyre në fund të këti testim. Kështu që nuk dua që ta involvoj politikën në këtë rast. Qytetarët realisht e kanë thënë së gjatë ditë se e mbo shumë nërvaz me këtë blokod pa para lajmërim, dhe thonë brom kish lajmëru komune e Prishtinës. Pa dosh që tja kushtoj komplet të rëndësin blokadës në komunikacion për këta pak minuta, onë shpresoj shumë
që pas këti testimi që është bërë sot, pas gjithë atyre torturat që kam përjetu qytetarët e komunikacion, ekspertët e komunikacionit do dalin me një rekomandim se çka do të bëhet me të tjerë. Ndërkohë, lajmi i fundit, zonja Mosliu është që sapo erdhi nga qeveria e Kosovës, është tërhequr nga qendrimi i Albin Kurti, do të ketë afat shtesë për targat ilegale në Kosovë. Ka qenë i pritshëm ky qendrim apo? Tani ma ne e dim sepse kemi kalu në për fazat e tila dhe në për situatat e tila dhe me përgjithësit plotë dhe me kujdes e pjekuri politike mundohem që ti trajtojmë këto tema në mënyrën sa më të mirë të mundshme. Çdo vendim i shtetit tonë që merret me koordinim të plotë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe faktorin ndërkombëtar ne e përshëndesim. Unë uroj dhe shpresoj që me në fund Zotri Kurti ta ketë kuptuar që janë disa procese në Kosovë që nuk mund të shtyhen për para nëse ne nuk jemi si shtet dhe si institucione në koordinim të plot me alatët tonë. Vetë fakti që sot e kemi një vendim të tilë, deshtem apo nuk deshtem na këthen mrapa dhe na rikujtohen deklaratat e Zotrit Kurti, kur pararësit e ti në qeverisjet e vendit merrin vendimet e tila ose shtynin afatet e tila, cilat ishin reagimet e Zotrit Kurti si opozitar. Pra ndaj, unë do të kursehem nga ato emërtime që na i bënd të aj, ose thjesht do të kursehem nga ajo gjuhë jo e përshtatshme për vendin, që ti drejtohem me gjuhën e njëjtë Zotrit Kurti. Thjesht, uroj dhe i kisha sugjeru Zotit Kurtit që të jetë i kujdesshëm në deklaratat e tij tani si qeveritar, sepse peshën e ka shumë atë madhe se sa kur ishte në opozit. Dhe uroj dhe shpresoj që bashkarisht me miqë tonë, me alat tonë ndërkombëtar, të gjinë një zgjidhje përfundimtare sa i përket këtyre çështjeve. Por Albin Kurti përmend edhe disa procedura që do të ndjekën në raport me këto targa, çortimi fillimisht, më pas edhe gjobat dhe më pas konfiskimi. A mund të bindën pra ata të cilët kanë refuzuar për më shumë se 20 vjet me çortime? Unë mendoj që kur pjekën kushtet për ta marrë një vendim të tillë, duhet bashkërisht ta marrim e tash edhe një herë me alët atë ton, sikurse që kemi marrë një vendim të tillë kur është bërë shtria e Kosovës. Jo e deni nga kanë shtyjë deri në pafundësi dhe në fund të kemi marrë një vendim dhe sot e kemi një ushtrinë e Kosovës. Njëjt duhet të reagohet në rastet e tila edhe me targa. Sa i përket qërtime, gjobave aty në gjona, unë personalisht nuk ju besoj që do të kenë efekte dhe sukses. Jo e deni që nga pas lufta sërbë të Kosovës nuk paguinë energji elektrike, si janë gjobit asë njëherë, si janë dënu asë njëherë dhe sot e tutja ta vazhdojmë e njëti në vasë. Kështu që në raport me sërbët në veriun e Kosovës, të thamë të drejtën sa i përket gjobave dhe disiplines e kemi hubet e jenë. Shku që unë konsideroj dhe pres që në një afat të caktuar kohor, ne i ta kemi një vendim për targa dhe kjo deja vu të përfundoj një herë për gjithmonë. Apo ndoshta nëse do të ishte punuar me herët pak më shumë, nuk e shorë dhe Albin Kurti në këtë pozicion që diskutoj për targa që të shtyjet apo ju, po dhe punë do të ishin kry pak ma herët mirë që mos më përbalë këtë qeveri me këto të lëshet. Po, si kur Skënderbeju të kish luftu pak ma shumë, nuk i kish ardhërani me luftu Ademja Sharit me shokë, kështu që proceset duhet me vazhdu, herë pas dhe më thonë sot jetë jetë a njerëzit do të kenë sfida edhe sprova. Pra ndaj, unë konsideroj që disa procese e kanë kohën e tyre kur duhet ndodhen. Edhe këto proceset të cilat janë këtu, ne nuk i kemi pas në sirtar që tani t'ja dorëzojmë Albin Kurtit që ne s'munde me bazë gjithë në banjët të gjatë gjithë periudës, në më thonë, institucionet shtetnore kanë bërë përpjekje të mëdhaja që këto proceset të përfundojmë. Jemi në një situatë jo të këndshme dhe jo të lakmushme. Është koncentru komplet energjia në dialog, në liberalizim, në veriju, në Kosovës, të këtargat dhe gjona tjera, dhe është shkput komplet me morja ose vëmendja nga problemet jetike që i kanë qytetarët me cilat po balafaqohen çdo ditë, dhe ju e dini sikur unë edhe ti jeton në këtë vend dhe she cilat janë problemet me cilat qytetari po vuan dhe thjesht po ban luft për mbijetesë. Dhe unë mendoj që këto tema, edhe ne si opozit, po edhe qeveria nuk duhet të përdorim për propagandë. Të bëjmë atë që ka mund të bëjmë atë mirën për vendin, dhe mos të bëjmë as opozitën, po as mos të bëjmë atë lavdadën, si që jemi mësume, dhe gjuhë dhe atë propagandën, që gjoja unë po bajt diçka edhe ato
shohët që jemi mësu me i pa në veritë Kosovës, sepse, thashë dhe njerë, janë këto tema që e kanë konsumu energjin e gjitha institucioneve shtetërore me vitet e tëra, mos më thonë me dekadat e tëra. Unë mendoj që tema të, të cilat si duke të Albin Kurti po i mshelë se tema, po i krynë kam përshtypjen. Dialogu, marveshe me Sërbin, disa marveshe teknike, po ashtu me Sërbin të cilat ka njësur të zbatohen. Unë absolutisht i përshëndes nëse këto tema përfundojnë. Unë kam friken që këto tema dhe të namajnë edhe për një kohë të gjatë në këtë situatë që dhe njemi. Këto tema për cilat na po flasim sët, u dashme përfundu me njëherë, disa me njëherë pas luftës, e disa pas shpalljes pavarësis me njëherë, po jemi në realitetin që dhe njemi. Pra ndaj unë nuk gëzoj tjepa fatët që do t'i përfundoj Albin Kurti sët ose nesra. Uroj dhe shpresoj që të përfundojnë me Albin Kurtin, sepse këto nuk janë temat që i takojnë Albin Kurtit, janë tema që i takojnë Republikës Kosovës. Fort kisha pas dëshirë që pasarë si i Albin Kurtit mos përballet me problemet që përballet Albin Kurti sën. Sikur që kisha pas qef që vetë kryeministri atëhershëm, Hashim Thaçi mos kish pas nevojë me shpall pavarësi në 2008, po të shpall pavarësia më njëherë në vitin 1999 mas përfundimit luftës. Janë gjana dhe proceset të cilat nuk mund t'i determinojmë ne. I determinon dikush tjetër. Është forcë tjetër ajo që i determinon disa procese në Kosovë. Mirë po, askush nuk në ndalon ne si politikë, qoftë neve të opozitës, qoftë këtyre që janë në pushtet, që të mere me problemet të cilat e preokupojnë qytetarin çdo ditë. Por, sigurisht se një ndër problemet që e preokupojnë qytetarët, por dhe Kosovën është situata në veri në Mitrovicës, duhet që pës me që jeni kryetare Komisionit për mbikëqyrë në AKI-së, për aspektin e sigurisë, dhe më dhe se po flitet pak, qëfar lërësimi kene jo, dhe më dhe për aspektin e sigurisë në atë pjesë, në basë sigurisht të informacionin që e kene, duke qenë se jo kene komunikim edhe në AKI-në. Po, unë jam kryetare Komisionit parlamentar për mbikëqyrë në AKI-së, dhe këtu në këtë studio e kam të drejtën të flasë në emër të komisionin vetëm për gjërat që ne i diskutojmë mrena për mrena komisionit. Nga raporti i fundit që kemi pas me drejtorin ose shefin e AKI-s, ne e kemi pyetur për gjendjen e sigurisë atje dhe kemi marrë një vlerësim se atje gjendja sigurisë është stabile, normal faktori shtetënor i vendit tonë është në gjendje gatishmërie për çdo situatë, të gjitha forcat e sigurisë, e kam fjalën, të gjitha institucionet e sigurisë janë të gatshme që të përballen me çdo sfidë që vjen atje. Nuk pritet qetësi përderisa Serbinë e kemi në kufi dhe gjendjen e veri e kemi të tillë siç është, por ne nuk guxojmë të bim në provokimin e deklaratave serbe, nuk guxojmë me rënë provokimin e tendencave për destabilizim. Mas pak t'i konvenon Republikës Kosovës destabilizimi vendit, dhe që nuk janë të papritur a gjithdove prim që ata mund të ndërmarin atje. Por nuk guxojmë edhe ne të provokojmë situatën, sepse nuk na konvenon kriza. Ju e dini që kemi një luft në Ukrajinë dhe tani ma gjendja sigurisë është në nivelin global e luhatshme, e lërë ma në verion e Kosovës, kështu që çdo veprim që bëjmë atje duhet jetë shumë i matur, duhet jetë shumë i përgjegjshëm dhe duhet të jemi shumë llogaridhënës edhe para qytetarëve të Republikës Kosovës e gjithsesi edhe para faktorit të total. Kujt do të jap llogari kryetari listës serbe kur nga Beogradi kërsnon Kosovën duke thënë që nëse konfiskohen veturat me targa ilegale do të bllokohen rrugët në veriun e Mitrovicës? Të thamë të drejtën, probleme me listën serbe nuk ka fillu sot dhe nuk është ky kërcënimi parë që bëjnë ata. Ju e dini, na kemi pasë raportime dhe maheret që deputetet e listës serbe të paguar nga Kuvendi Republikës Kosovës kanë shku edhe në Washington edhe në Bruxelles dhe kanë lobu kundër Kosovës dhe thjeshtë kanë gritë çështjet të cilat shkojnë në dam të shtetit tonë. Edhe kjo situatë nuk është e rej, por ne si shtetë do shta duhet në një të armëve të mëndojmë se si duhet të trajtojnë rastet e tila dhe cilat duhet tjenë konsekuensat që ata duhet marrin. Ne një shtetë normal, hipotetikisht po thamë, një personi tjilë do duhet të shpalli personë në ngrada. E lere më tjetë deputet ose ligjë vendës në Kosovë. Kështu që tjetër është dëshira personale dhe vullnetim personal, e tjetër është gjendja realet të cilën ne e kemi. Pra ndaj, nuk guxoj në asnjë formë dhe në asnjë rrethon unë sot të
spekuloj ose të prej një vendim, të marrë një vendim se çka duhet të ndodhë atje. Nuk, lista serbe nuk është një problem i tanishëm, është një problem i cili nauri përsëritet, por unë mendoj që nuk është problem pas zgjidhje, duhet të trajtohet edhe duhet të gjetet të gjendet një zgjidhje se por, si të veprohet në rast. Por përsia në këtë qeveri në raport me listën serbe është që lista nuk është aq e fuqishme siç ka qenë dikur, që është të varur domosht qeveria nga votat e listës serbe. Tash nuk është problem. Vet fakti që lëvizja vetë vendose në zgjedhjet e kaluara ka marrë një numër të konsiderueshëm votave, domethënë kjo do duhet ta bën të superiore qeverisjen aktuale konform listës serbe, por megjithatë lëvizjes vetëvendosje ose partisë në pushtet i mungon disiplina, i mungon serioziteti në punë dhe ju e keni pa që seancat e parlamentit në shumicën e rasteve dështojnë dhe aq më tepër kemi filluar të dalim qesharak si kuvend. Kështu që në rrethona të tilla e zbej atë e përsin që e ka ndaj listës serbe edhe vetë lëvizja vetëvendosje. Ju e dini, lista serbe është kategori kushtetuese, minoritetet janë kategori kushtetuese dhe ne përderi sa i kemin si kategori kushtetuese duhet ta respektojmë kushtetutën e vendit tonë. Se kemi shumë pak kohë realisht kaloj kohë të tumit kur na duhet të ndërprim, po këtë mision ta përfundojmë ka çështua, por megjithatë dy tre çështje duhet t'ju pyes patjetër sepse më ka bërë shumë përshtypje një postim që keni bërë dje në Facebook me sharri dhe fyrjet që juve ju është drejtuar njëri, por po besoj që ka edhe shumë të tjerë të cilët nuk i bënin publik, po merrni. Si është përjetimi një deputeti kur merr të tilla fyrje? Arsim nuk është e lejtë për askënd, sepse funditës dhe deputeti dhe ministri dhe ministrja dhe deputetja janë njerëz, sikur çdo kush tjetër dhe gazetar gjithsesi, si tash rën po. Dhe nuk është aspak e lejtë ta lexosh ne përmbajtje të tillë. Mirë po, unë kam thënë edhe dje në postimin tim në Facebook që nuk shqetësohem se ai koment më është drejtuar mua, ai mesazh në realitet më është drejtuar mua. Unë shqetësohem që njerëz të tillë jetojnë në familjet tona shqiptare, në familjet tona në Kosovë. Një person i tillë me atë logjik, me atë mendësi, ka gjitha predispozitat me qenë një dhunus në të ardhmen. Nëse s'ka qenë deri tash. Nëse s'ka qenë deri tash, dhe s'kemi gjuhë deri tash. Prandaj e tham, arsyeja pse unë e kam postu me fotografi edhe pse e kam paralajmru. E kam paralajmru që unë dhe ta bëj publik këtë mesazh, sepse nëse e keni po, jemi të mbështetur edhe nga D4D dhe nga NDI dhe gra deputete dhe në qëtë po mundohen që të sensibilizohet opinioni që gjua seksiste të ndërpritet dhe kjo form e komunikimit ose thjesht ky presion sidomos që po ndaj grave në politik të ndërpritet, prapë se prapë këtu gjana po vazhdojnë. Unë kam dashë që një mesasht të tilë të apostoj për t'i tregu opinionit se me qka në realitet përbalëm. Familia jem e ka shumë të kjarë qëndrimin tem. Unë e kam bo paqen me ta ditën e parë kër jam hi në politikë dhe i kam thonë që fakturat, qëfar do qofshin ato politike, du t'i pagujon dhe jo familia ime. Dhe një mesazh i tillë kur dëgjohet, nga cili do prind, nga cili do familjar është i vrasht, është i ronë, merë me men, një vajza e jote ose dikuj tjetër që rritet sot, me gjitha kushtet, me gjithë respektin, me gjithë përgdheljen familjare që i ka, dhe nesër, kur ajo del për balë një gjendjet e tilë, si do të reagoj ajo nesër? Mesazhet e tilla, presionet e tilla, mund të sjellin gratë dhe vajzat edhe deri te vetvrasja. Prandaj kam dashur që në një far aspekti ta denoj mënyrën se si ai është drejtuar te unë dhe në anën tjetër ta sensibilizoj opinionin për gjonat e tilla. A ka pasur reagim pas atij postimit, pas atij postimit që humbom, merrem me mend sa vajza e gran Kosovë kanë me mendu dy herë para se me hin politik. Sepse kanë me u përball me gjona dhe shumë atrona. Ai mesazh nuk mu ka drejtuar vetëm mua. Mesazhet e tilla marrin për çdo ditë gjitha gratë deputete, gjitha politikanët, the edhe vetë gjitha gazetarët. Prandaj ne duhet të kemi guximin para se të thojmë grave dhe vajzave denoncojnë dhunën në familje ose dhunën në punë ose ne vetë ta denoncojmë, qoftë edhe publikisht, qoftë edhe nëpër gjykata. Po, unë dje kam marr mesazhe pas publikimit dhe gjaja se ma ka keq përdor dikush. Nga njëti person. Facebook, nga njëti person, i njëti akant. Nga njëti adres. Po, nga njëti adres.
ka marrë mesaj që gjoja dikush ma ka keq përdor mua Facebookun, dhe unë i thasht, pas ka bo mirë kjo, do të bëjë edhe ma mirë kur takohemi në gjykatë, sepse këto gjona duhet kena drejtë, jo vetëm i padit, por gjykatat mendoj që këto lëndë duhet ti marrin me procedurat shpejta të trajtojnë. Ndryshe nuk mund të ndalim këtë gjuhë, nuk mund të ndalim këtë vepër. A ka pos, dhe më për te, s'po flasë vetëm për këtë koment, këtë mesaj, a ka pos diçka për te mesajëve që ju një përbol me, dhe më në, ju vetëm që me mesajë, po ndështë edhe sile tjera? Po, në kemi pas rastet, unë e kum pas rast kërë kanë denoncu në polici dhe kanë majtë, ka 72 orë në mbajtje, pikrish mas debatëm ku vend, sepse nuk e një personin e fjallë, asaj nuk më një mu, jam e bindur vetëm për mes televizori, sa nga ka pa dje duke debatuar, por unë e tham haptas nga këtu, që asni mesaj dhe asni kërësnim nuk do t'ja dalë që t'manal punën time si deputete në përfaqësim të interesave të qytetarëve të Republikës Kosovës, sepse dje, unë i kisha dy rastet që i ngrita në kuvende. Kisha rrugën që është në veritë e Mitrovicës, për fshatrat Ceraj, Bistric, Dedi, Batajr, e cila prej 2019 është nda bugjetit, është amandamentu dhe atje rruga nuk po fillon, kurse se jemi tash në mujin nëntor po hymë dhe mos ka ko për të shtru rruga atje. Dhe qështja tjetër që unë ngrita atje në kuvend, ishte mashtrimi që ju është bo bashkatetarve tonë me pagesen e polisës e sigurimit. Rimbursimi. Nbi 200.000 vetë, do thotë nbi 222.000 vetë, kanë pagu polisën e sigurimit dhe vetë nbi 8.000 vetë, kanë arritë që ta marrin rimbursimin. Që i bie 3.9, as 4% nuk kanë arritë të rimbursohen. Dhe kjo është një mashtrim që ju ka bo bashkatetarve. Dhe janë këto dy qështje që unë nuk kam folë për veti, absolutisht s'kam folë për veti. Pra ndaj unë nuk i frigona as kërcnimeve, as fyrjeve, as sharjeve, dhe do të flasë në kuvendin e Kosovës, sepse aty jam për me i përfaqësu qytetarët e vendit tem. Uroj që të mos kesh marrë mesazhet tash pas këtij emisioni. Unë të falenderoj shumë që ishe në këtë bisedë, ndonë se shkurt, por besoj që do të kemi rastëshime herë tjera. Faleminderit shumë edhe një herë kërkoj ndjes juve dhe teleshikuesve të shtatshëm. Faleminderit shumë edhe ju të ndëruar shikues që keni qëndruar në emisionin frontal me këtë bisedë me Ganimet e Musliun, po japim fund emisionin për sot, po ju kujtoj se pas pak do të jetë emisioni Mirazh dhe aty do të kuptoni dhe arsyen se pse po e paralajmëroj këtë emision, ndërkohë në orën 19:30 është edicioni qëndror i lajmeve, kurse në kuorale ju mund të informoni përmes Gazetës Express.